Disa familje janë detyruar të braktisin shtëpit e tyre, ndërsa dhjetra të tjera janë rrethuar nga uji, pasi rreshjet intensive të shiu të rikthyen përmbytjet në qarkun e Shkodrës. Një familje është evakuuar në krahun e djathtë të rrugës dhe një tjetër pak më lart në hyrje të Shkodrës. Në njësinë administrative, gurizini veli ujit arriti deri në 70 cm pasi proi që kalon aty doli nga shtrati. Asko shtet, asko kanë but, si janë rrugët, si janë kanalet, si janë shtëpijat. E njëjtë panorama është edhe në fshatin Bleran. Domet janë botë mloja, bektori, bëjësi e tona morë që kana. E rënduar situata edhe në bashkin Vau i Dejës, pasi prejnë dolën nga shtrati, duke përmbytur disa 10 hektar tokë. Këtu knaqet e dirama se i moshi dërëndrarët, për shnaqet anë se na mermalin. Ndërkohë, në malësit madhe, dalje e projë të thatë izoloj bogën dhe thethin, ku tre banesa u përmbytën. Në bashkin Puk janë dëmtuar rrugët rurale të njësive Gjegjan, Rap, Qelës dhe Lufqeret, ndërsa dome ka edhe në fush Arës dhe Tropoj më në Veri Lindje. Disa 10 hektar tok janë në ujë edhe në Zadrim dhe fushën e Torovicës në Lezh, ku vështirësi ka edhe në disa rrugë. Tore gjithë një unë kam bjo, e shkova pa asët e kam kretë në një ujë, asë duke në vetëm zukë kënë tokë, vetëm ujë kënë dhe. Hapja portave të Vau dhe se ka kryu këtë situatë, ka mbingarku edhe gjatër si që shikoni edhe drinin e ka mbingarku me prurëri. 10 fshatra në të gjithë vendin janë pa energji elektrike për pasojë të dëmtimit të rrjetit shpëndarës ose stakimeve për efekt sigurie. Rreshjet intensive të shiut shkaktuan përmbytje në rrugët e Durrësit dhe në zonën e Spilles në Kavaj. Për shkak të dallgëve që arrin mbi 3.5 metra, lundrimi anijeve të vogla është pezulluar.